Pá. Yeah, double starting, deixa eu posto Windows Accessories. É que é que tu? Acho que é o Sleeping Tool. Aqui, ó. Oh, acho que é dele aqui, ó. Por de bora, ecrã ainda achei de abas new. Oh. Já, bëhet kështu ekrani, sikur zbardhet. Tani, për ta kapur foto, dhe eqesh mouse-in nga kjo e snipping tool, dhe qosh për shumë këtu, jashtë kësaj, dhe fusha barë, dhe mba shtypur, dhe fillosh të mba shtypur, op, ikën ajo. Tani edhe e lëviz mouse-in, op, ja, edhe e bën këtë kuadratin. Pasaj, kur e lëshon, mouse-in, se ndërkohë e ke pas mbajt shtypur, e lëshon, op, ja, doli fotoja, ja, e ke foto kështu. Pasaj i bën edit copy, edhe shkojmë te ajo prezantimi. Ja, dalë të hapun, qikët. Ja, e bërë këtë foto, mund të bësh edit copy, ose i jep këtu file, save as, edhe qonë këtu në desktop, si normalisht. E shkruan këtu foto e ekrani. Hop, del këtu ajo poshtë.